I njohur për amfiteatrin e site dhe shumë të arkeologike, ditët plot diell dhe detin Adriatik, Durrësi po përgatitet për atë që premton të jetë një sezon turistik plot lëvizje. Turistët e parë u dyndën drejt qytetit bregdetar që në ditët e para të muajt që lan pas, duke çelur më herët këtë sezon veror. Një augur i mirë dhe premtues për atë që mund të jetë sezoni turistik më i gjallë i qytetit deri më sot. Në një intervistë ekskluzive për Durrës Lajm, kryetaria Emiriana Sako zbuloi përgatitjet e bashkisë së dytë më të madhe në vend për të përballuar pikërisht këtë fluks, për një ver të pastër dhe të sigurt. Kemi punuar në shitorin Taulantia, ku ndodhet pjesa e plazhit, në zonën e plazhit të Durrësit, në zonën e Shkëmbit Kavajës dhe në zonën e Gjirit Lalzit, ku me gjithë grupet e ndërmarrjeve kemi marrë masa për një pastrim rinësor të pjesës së bregdetit. Aktualisht jemi duke bërë plugimin e rrs kryesisht në zonën e plazhit të Shkëmbit Kavajës dhe do të vazhdojmë edhe në zona të tjera të qytetit të Durrësit për të vjuar më tej me disinfektimin. Ndarja e hapësirës private dhe publike, që ka qenë çdo herë thembra e akilit, duket se nuk do të jetë shqetësim për këtë sezon të rrës dhe detit, dhe masat për këtë janë marrë që herët. Para dy vitesh VKM-ja ndryshoi në raportet e sipërfaqes publikes dhe privates të plazheve. Pra nga raportit e 10-20 ka ngaluar në raportin 70-30. Në bazë kësaj ne kemi miratuar hartat në Këshillin Bashkiak që në muajin nëntor me vendimet përkatëse. Dhe aktualisht kemi lidhur kontratat pothuajse me të gjithë subjektet të cilët operojnë në pjesën private të plazhit. Kemi bërë piketimin terren të këtyre sipërfaqeve, duke vendosur dhe tabelat përkatëse dhe sinjalistikën publike për plazhet publike. Dhe patjetër që do t'i monitorojmë këto gjatë gjithë kohës me policinë bashkiake në mënyrë që t'i ruajmë këto raporte sipas vendimit të Këshillit Bashkiak. Për krah pastërtisë, bukurisë natyrore të qytetit dhe plazheve të qeta, Durrësit do të ofrojë edhe një gamë të gjerë aktivitetesh të hartuara për të përmbushur të gjitha interesat. Vala Fest, festivali që do të mbledh më 18 maj në shëtitorin Taulantia, këngëtare DJ të mirënjohur, do të hapë zyrtarisht aktivitetet e planifikuara për sezonin. Që nga ekspozitat, panajiret e shfaqjet e baletit, Durrësit do të ofrojë shumë çka, por duke mbetur si kur do herë i përshtatshëm për xhepat e secilit. Prandaj kryebashkiakja ka vetëm një apel. Do të ishte e mira që përveç punës që bëjnë institucionet e bashkisë së Durrësit, të cilat janë 24 orë në terren për pastrimin e qytetit, sigurisht që duhet një angazhim edhe nga qytetarët në mënyrë që të japim gjithë secili kontributin e tyre për të mbajtur një qytet sa më të pastër, sepse një qytet i pastër është aja që kërkojnë turistët dhe vizitorët të gjithë që zgjedhin qytetin tonë.